Bashkia Korçës është duke përfunduar nivelimin dhe çakullimin e një rruge me stokave bujqësore të fshatit Barç, e cila prej vitesh ka qenë amortizuar dhe gjithë gropa duke bërë të pamundur futjen e mjeteve për ngarkimin e produkteve bujqësore. Për fermerët e zonës, shtrimi kësaj rruge është shumë i rëndësishëm, pasi ata qarkullojnë aty vazhdimisht për të mbjell, punuar dhe korur, çka tashmë do të jetë edhe më e lehtë. Kjo rruga këtu ka qenë gropa. Nuk dilim dot neve me makina, as me karosa nuk dilim dot. Tani bashkia po bën një punë të mirë, po e shtron që neve të punojmë rahat me këtë rrugë. Çdo kohë që të vi shirë dëborë, neve këtu do dalim me mallin që kemi. Kjo rrugë i shërben të dyja parcelave poshtë edhe lartë, në base do rritë edhe do në qikë edhe rendimin e prodhimeve, në base edhe do shtohet edhe në qikë frutikultura, se gjithë makinat që vini, meni prodhimet, mund të rinjë 2-3 km, pa kosto është. Na vjen mirë që drejtoria e shërbimeve publike na mundsoi këtë nivelim e kësaj rruge, ka qenë skandal këtu, nuk mund të kalonje vetëm me traktor me zinxhira. Drejtori i ndërmarrjes së shërbimeve publike pranë bashkisë së Korçës, Thanas Tona, thotë se bashkia do të ndërhyjë në total në 15 km rrugë mes bllokeve të parcelave në të gjithë territorin e bashkisë, për të ardhur kështu në ndihmë fermerëve për nxjerrjen më shpejt në treg të produkteve bujqësore. Në rrugët kryesore të bllokeve, siç është kjo, ku jemi sot këtu që përfshin edhe unazën e dishnicës Barçit, ku janë të shtrirë të gjitha parcelat dhe ku janë toka ku kanë një intensitet të madhë ndërhyrje, sepse të ardhurat që marrin shqatarët nga këto toka janë jezakonisht të konsiderushës. Dhe problemi kryesori këtyre ka qenë rruga. Kenë planifikuar 7 km e gjysmë me një firmë që ka fituar tenderin tani më, dhe këto janë të vendosur kryesisht në pjesën nga Drësniku, në Dvoran, Qatrom, Polen. Ato bloku në ndes, sepse atje po thuesht ishin të pakalueshme fare. Do punoj kjo firma atje. Shumë shpejt do të bëhen, do të prokurohen edhe 7 km e gjysmë të tjera. Pra me atë fond që është, disponibël, do të bëhen rreth 15 km rrugë bloqesh, 15 ose 15 rrugë të mëdha kryesore që ndajnë bloqet. Po ikosi që unë si ndërmarrje do të vazhdoj që të bëj të paktën 10 rrugë nga këto, do t'i bëj vetë me shpenzimet e mia, me mundësitë e mia, me mjetet që kemi tani më. Pritet që rreth 80% e infrastrukturës së bllokeve të parcelave në bashkinë e Korçës të përmirësohet ndjeshëm deri në fillim të vjeshtës.